Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, salatu wa salamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Të ndëruar shikues, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahun e madhuar e falendrojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë, lavdatat bekimet e Allahut, qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, mbi familjet i shokët, dhe të gjitha që ndjekin rrugën e tyre dhe ditë në fund të kësaj bote. Jemi dhe sonte, alhamdulillah, së bashku në këtë transmitim të drejt për drejt me emisionin tonë, ky është i dërguari im. Kemi përmendur në takimin e fundit se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas një rrugëtimi të gjatë, plot rreziqe, sfida, probleme, pengesa, me ndihmën e Allahut xhalla xhelalu i doli dhe arriti në Medinë. Arriti atje ku ishte nisur, tek njerëzit e dashur, tek ata që e pristin me mall, tek ata të cilët dilin çdo ditë prej kur kuptuan se është nis pejgamberi alayhi salatu wasallam nga Mekeja, dilin ta pristin çdo ditë që ta shohin sa më shpejt fytyrën e ndritur të këtij burri të madh, të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj pejgamberi arriti në Medinë dhe kemi pranuar se ai në fillim disa ditë qëndroi tek dajet e ti, tek fisi Beni Amr në Kuba, e cila natë ku ishte jashtë Medinës, tash është pjesë e Medinës, fali gjumana aty, gjumane e parë, pastaj pejgamberi sasën vazhdoj për në qytetin e Medinës, dhe atje posa arriti, pejgamberi alehi sëratu o sëram, u pret në mërë madhështore nga banorët e Medinës, të cilët nga gzimi dhe nga nderi i madh që e pretuan se tashmë në gjirën e ty njështë i dashë një Zotë të Barekut Teala, i ofruan ati të gjitha ato që i kishen. Për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fillimisht e ndërtoi xhamin, sikur që e kemi përmendur, dhe në tokën që e bleu, nuk e pranoi donacion, pasi që ajo tokë ishte tokë e dy jetimëve, që për ta kujdesej Esad ibn Zurara, një nga elitarët dhe njerëzit e famshëm në Medinë, që kishin besuar nga të parët e Medinësve në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe vëllazëroi mes ensarve edhe muhajirve që të fuqizohet lidhja më tepër dhe që për një kohë derisa muhajirët të shpërngulit të ardhurit nga Mekë në Medinë ta marrin veten të përkujdesen për ta vëllezërit e tyre nga ensarët. Por që bara mos t'i bie disa njerëzve vetëm për këtë përkujdese e ndau pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë në familjet e Medinës ku çdo nga krye familjarët që kishte mundësi u vëllazërua me dikë nga krye familjarët e Mekës e që pastaj sinqerisht veprimet e ansarëve ishin skajshmërisht të habitshme, mahnitse, ku ata ishin të gatshëm të ndajnë gjithçka me muhaxhirët ata që kishin ardhur nga Mekë në Medinë. I ndanë shtëpit, ndanë pasurit, ndanë jetën, këtë që ka patën, ndanë së bashku me ta. Andaj, në muhaxhirët në Medinë, nuk kishin kampet e përqëndrimit, nuk kishin kampet e refugjatëve, jo, nuk kishin kështu. Nuk ju ndërtuan aty e tenda në periferit Medinës, që mos na pengojnë neve këtu në Medinë, tash se këta në ardhatsa, tash ta këtu në asilë në pengojnë, jo. Jo vetëm që nuk ndërtuan tenda, por ata i futën në shtëpit e tyre. Thanë, kjo është shtëpia jonë, dy dhomë e kemi, një është për ty, një për mua. Kjo është pasuri ime, kjo është gjysma ty, gjysma mua. Kjo është ushqimi, kjo keq që ka i patën i ndonë së bashku. Dhe kjo të ndërrua, Lazar dhe motra, nuk është një rëfim historik, po është një realitet që ka ndodhë. Nuk është një rëfim historik i cili mund të shikot me një dyshim, mund të shikot me hamendësi. Jo, absolutisht, është ngjarje e vërtet e transmetuar nga dhjetra e dhjetra e dhjetra dëshmitarë të kësaj ngjarje. Mjafton që për këtë dëshmoi Zoti te barekuhu teala, i cili kur foli për ansarët tha: "U yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Allahu xhallahu tha dhe i dhan përparësi vëllezërve të tyre, edhe pse në atë që u dha atyre ata kishin nevojë për të. Nuk e ndan me muhaxhirët luksin, tepricën, atë që nuk kishë nevoj, jo, i ndanë gjërat elementare, ato që për to kishë nevoj, i ndanë për gjysmë. Dhe kjo është
të nëruar shikuas, pa dushim, kjo është një treguas i rëndësishëm indikimit të besimit në regulimin e raporteve mes njerëzve. Andaj, muhaxhirët që erën nga Mekka në Medinë, ishin një lloj bare për Medinësit. Edhe barë ekonomike, edhe barë politike, edhe barë e sigurisë, në gjitha aspekt, me gjitha në asë një moment kështu nuk e pretuan. Që nga qasti i par ata, i pranuan si pjesë përbërse të familje të tyre. Dhe akomodimi muhaxhirëve, do më thonë, normalizimi i jetës së tyre në Medinë, ishin këtu nga, do më thonë, dhe vëpimit e para të ditëve të para të Muhammedit sallallahu aleyhi sallam në Medinë. Andaj xhamia, rregullimi i raporteve, rregullimi i çndrimit, vendbanimit të muhaxhirëve, nga se ishin numër jo i vogël që kishin nga Mekja, gjitha këto ishin preokupimet e ditëve të para të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në anë tjetër mbet një grup i njerëzve të cilët nuk kishin strehim. Don e kishin nga vise të tjera, nuk kishte më hapësirë në shtëpitë e Medinesve, atë ku i dërgoi pejgamberi sasëm këta. I dërgojnë në xhami. Këta ishin ehle sufa. Këta ishin tash në mbikëqyrën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ishin të varfër, ishin pa kulm mbi kokë të tyre, por për ta u bë strehim xhamia. Dhe xhamia është strehim për besimtarët. Xhamia është shkollë për besimtarët. Xhamia është vend ku ata organizojnë jetën e tyre. Edhe në të kaluarën kemi pa, e pse fatkeqësisht njerëz me tendenca dashakeqe, njerëz me tendenca jo të mira, them kështu minimumi, tentojnë të minimizojnë rolin e xhamive tona në luftën e fundit, por edhe përgjatë historisë. Përgjatë historisë, prej kur ka pas xhamia në vendet tona, gjithmonë ka qenë në shërbim të popullit, dhe kanë qenë gjithmonë vende ku populli realisht i ka përdor për gjithë ato që ata kanë pas nevojë. Dhe padyshim se për këtë edhe një mirënjohje të veçantë posaçme duhet dhe meriton Bashkia Islame e Kosovës, e cila pavarësisht domon situatave, rreziqeve, problemeve, sfidave, gjithmonë i ka pas të gjitha ato institucione që i ka pas në menaxhim, i ka pas të hapur dhe në shërbim të popullit, nga se realisht Bashkia Islame është e popullit dhe prej popullit ka dalë dhe kthehet tek populli i vet. Andaj, gjitho tendencë për me nda Bashkinë Islame, xhamit, islamin nga populli unë, është tendencë armisore, është tendencë dashakeqe, është tendencë përqarëse, të cilës realisht duhet që t'i qasim me kujdes, po, me maturi, po, por gjithësi me një seriozitet që mos të eskalon dhe qka që realisht nuk na duhet dhe nuk e kemi pas asë një herë. Gjithmonë gjithmonë jemi krenuar dhe vazhdojmë të krenuemi me tolerancë, me mirëkuptim, me bashkëpunim, dhe tashmë fatkeqësisht të ngritet një grup njerëzish, fatkeqësisht, domthonë që nuk njihen, apo nëse njihen, realisht nuk kanë diçka që realisht mund të ofrojnë si bindje se ndrimi i fesë, apo qka të qoftë, është bëm me bindjet madhe, të dojnë të ashtë edhe nga një pozicion tjetër, ku asë njerë s'ka ndodhë shumë të godasin në atë që ata thonë vetë, vëllezët e ty në muslimat. Asë njerë nuk kemi qenë nga ata që, dhe më thonë, nga gjemija tona, janë sulmu kishat katolike, është sulmu feja katolike. Dhe e kundër ta, ndaj që të bon këto tendentët të tila, për qarëse, ndarëse, hutuse, pa dyshim se nuk janë të mira. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam da kam thosur që xhamia është e hapur. Madje në xhamit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë hyrë njerëz që s'kan qenë musliman. Me armë më sufen, me dëgju nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me pyetjet e shumë arsye të tjera. Prandaj edhe gjatë domthonë okupimit që kemi pas, edhe për më të tjera të kaluarën xhamit kanë shërbyer si shkolla, kanë shërbyer si vend takime, kanë shërbyer edhe si, domethënë, një lloj funksionimi qeverisë, ku aty janë takuar edhe udhëhecët e institucioneve, edhe liderë kështu me radhë, prej ku edhe janë menaxhu situatë e ndryshme që ka kaluar për të vendet popullion. Prandaj ne duhet të jemi mirënjohës, mos i harrojmë këto.
Po përkundërsaj, çdo që dikush tenton të thotë, ne si musliman duhet të vazhdojmë të dëshmojmë për kushtimin ton që e kemi në shërbim të popullit, në shërbim të vendit, nga se realisht nuk kemi ndarje. Ne jemi populli, populli është ne, s'ka ne e ata e ju. Andaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ata që ishin të varfër, nuk patën strehim, ta xhamia është për strehim. Xhamia është për strehim. Dhe ata mbetën në xhami që u quhet Ehlu Suffa. Këta ishin, domthonë, të varfër dhe padyshim ensarët e tjerë, pjesa e mbetur, ku pas kohë bin ushqim i japin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam tesha ose edhe fundet ndryshme që ai të kujdeset pastaj për Ehlu Suffën. Edhe pse kishte shumë nga ata që shumë shpejt dilin nga turathana, punonin, angazhoheshin, dilin, nuk mbeteshin në xhami, domthonë që të keqpërdorin situatën, të mbeten barë e shoqërisë në vazhdimësi, jo nuk ishin kështu. Prandaj njerëz mund të kalojnë situata caktuara që mund të kenë po them probleme ekonomike, probleme të natyrës caktuara dhe kanë nevojë për ndihmë. Por ato janë faza, ato janë periudha e të kalojnë këtë dhe dalin pastaj nga këto situata në një situatë të favorshme dhe më të mirë. Në nga ata që kanë marrë, tash kalojnë ata që kanë dhënë. Dhe kështu të dunjoja. Dhe çdo porë tjetër duhet të vazhdojmë. Nxënësi një komer, pastaj kthehet dhe jep shoqërisë. Domethënë, ka marrë nga shoqëria një kohë, tash i jep shoqërisë, i jep mësim, i jep kontribut, i jep vlera, i jep pasuri, i jep ndërtim, atë që realisht e ka marr më herët. I jep kthen familjes, ka marr nga familja, ka marr nga prindrit, ase s'ka pas mundësi vetë që nga ditë e parë e lindjes tet i jaft për të jetuar në këtë dunjë. Patjetër dikush është kujdes për ty. Prandaj deri sot pavarësisht pastaj punon, angazhosh, ja kthen prindve, ja kthen familjarve, me respekt, me kujdes, me bamirësi e kështu me radhë. Andaj, këtë regullim e bënte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në ditë e para në Medinë dhe padyshim edhe punë të tjera tash takime me fise të ndryshme të cilat tash më veç interesoheshin për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që të takojnë në rrethana të tjera. Mekja për shumë gata ishte larg, e para, e dyta, në Mekje pejgamberi ishte shumë i kufizuar, nga se ishte rrethuar nga elitarët e Mekës të cilët pengonin komunikimin e mirëfillt dhe takimet e duhura normale me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nga takimet e para që kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, padyshim ishin hebrejt e Medinës. Hebrejt e Medinës i kishin nënë Medinë me jetu nga Shami, nën Siria, Jordani, Libani, Shami, Palestina, kishin nënë me jetu në Medinë pikrisht në bazë të përgëzimeve dhe para lajmërimeve që i kanë lexuar në Tevrat se në këtë pjesë do dal pejgamberi i fundit. Madje është përmendur në histori transmetime të sakta, po edhe këtë Allah e ka përmendur në Kur'an, sa ata ku pas ku e kërcënojnë arabët. Kërcënojnë arabët, të cilët nga njerë binin mos pajtim me këta hebrej në Medinë, se së shpejt do të na vijë neve një pejgamber, nga se hebrejt ka qenë të bindur se do tjetë pejgamberi tyne. Nga sa ta e kanë konsideru vetën e tyne si popull i zjedur një Allahot të barakutala, arabët kanë qenë gjithë më për ta, dhe më thonë, të pavlerë ju njerëz normal të atil që duhet maksimumi që mund të bëjnë është të shërbejnë hebrejnëve, ju më të i përse kaqë, dhe nuk është radha, faras, nuk bëhet fjallë që pejgamberi i fundit me gjithë ato vlera të jetë arab. Nuk e kanë paramenu kështu, spaku jo shumit sa për tyne, dhe kanë ardhje në shpërngul për të pritë se në Jethrib, sikur se kanë gjithë të lezuar me përshkime një vend që është i rrethuar me hurma dhe palme, kështu më radhë, në delë Medine, kanë ardhje. Dhe ishin tri fise kryesore, fise të mëdha të hebrejnve, ishin të vendosra, do mund dekada më herët, nga Shami që kishin ardhë në Medine. Kurani pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ata kishin dëgjuar se çka po ndodhte në Mekë. E dinin. Dhe kishin kuptuar se nuk qenë kanë nga rradhë thyre. Qase të gjitha shenjat tregonin se ky është i dërguari i fundit. Qase ata në librat e tyre i kanë pas të shënuara disa nga shenjat treguesit se si mund ta dallojnë pejgamberin e fundit. Në gjitha ato kur i përdornin në raport me pejgamberin, i gjeni se
përshtatëshën dhe përputëshën me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nga ata që domthonë përmenden në këtë rrim janë edhe baba dhe agja i Safijes radhiyallahu ta'ala, nga anëtarët e hebrejve, nga njerëzit me famë, me autoritet, nga njerëzit e dijshëm që Safija pastaj avon ishte gruaja e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Aja pastaj rrëfen, thotë, kam qenë shumë e re dhe kam qenë shumë e llastuar nga baba im dhe nga agja im. Domthon ata për mu i kanë jap këtë diam që i kanë pas. A që kanë dashur. Domthon pavarësisht çka kanë ndodhur në jetën e tyre sprova, kur kanë ardhur në shtëpi, ndaj më kanë pas një tërmend të posaçëm. Thotë Safija, çka do që kanë bër un për ta ka qenë e pranuar. Çka do që kanë çfarë që kam kërkuar ka qenë e realizuar. Ka që kanë trajtuar mirë. Thotë një ditë nuk ishte kështu. Një ditë pikërish bëhet që për ditën kur është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në ditët e para që kishte arritur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, thotë ata kishin ndarë dhe kanë pasë ky çinkaj. Dhe erdhën në shtëpi duke diskutuar dhe agj, do thotë është hera parë që ata po vinë në shtëpi dhe nuk më shikojnë mua, nuk më përqafojnë mua, nuk më puthin mua. Ishte hera parë që unë u flas, ata as nuk më dëgjojnë fare. Ishte hera parë që ata vinë në shtëpi dhe nuk më vrejnë fare. Thar, shka pas ka ndodhë kaq e madhe, qëfar problemi ju pas karon ku kaq i madhe që rrët nuk përmëshojnë fare, dhe kështë hera parë që kështë ndodhë kështë, kështë ta Safija radiallahu ta'ala anha. Dhe ata po bisedonin për një qështje madhore, qështje qështje, qështje Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. A thuvat për shka bisedonin të ndërruar shikuas? A gjë tha po i thët babës, a është kjo aj? Baba ishë i dishëm, njeri do unë, me dije, me autoritet në mesin e fisëve hebreje në Medine, baba tha, po, kjo është aje. Ska tjetër, kjo është aje. Shenet i ka, treguset, kejtë tregujnë se kjo është aje. Atër, agja tha, po i thëtë babës, qëfar du të bëjmë? Nuk qenë ka ju në mëmë. Ne kemi pritë, qenë ka ju në, qenë ka arabë. Qëfar du të bëjmë? Na qysh mi besu një pejgamberi arabë, për neve degradim, për ullë, në qmim. Qëfar të bëjmë? Po e pyet agja i Safijes, babën e Safijes. Vllau, vllau, po e pyet. Çka po thotai? Tha el adawatu ma baqina. Sot jam gjall armiq me këtë njerë që më kon. Do zbohet fjalë mi besu. Absolutisht. Vendosen ta armiqsojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Vendosen ta refuzojnë, mos ta pranojnë. Dhe kjo jo për shkak të argumenteve, po për shkak të prejardhjes. E këto rreziku të ndërruar që kuas ku njerëzit e ndërlidhin fenë me prejardhje. Prejardhje është më rëndësi. Prejardhje ka vlerën e vetë. Normal, ne krenohemi dhe ndihmi mirë dhe normal, absolutisht nuk lejume na kompleksu askush në prejardhjen tonë që kemi, dhe kemi gjuhën tonë, kemi prejardhjen tonë, kemi vendin tonë dhe këna bënë më një mirë. Mirë po, prejardhje nuk është përcaktuesi i të gjitha punëve tona në jetë. Jo, për shemb, nuk kemi kështu. Për shemb, mund të them që nëna shqiptar, edhe shqiptari kur punon kushtimisht për shemb këtë punë, se bën këtë punë shqiptare. Po s'përdat për punë të këqija. Po pramndoj ndonjë zanat, ndonjë profil caktuar për shemb, mos përmendesh me emra, mos të shqiptuana. Jo, mos skalidhje prejardhje jote. Komptare me zanatin. E nëse s'kena pas këtë zanat kur, pëse më s'pëmsu këtë zanat adhëna. Të më s'ka lidhë zanatin me këtë punë. Ose përshamë në qëka tjetër. Po, na shqiptartë, pëse bojmë këtë qështë, qëka pojmë në qëka që s'ka të bëjmë me prejardhje. Nga ato që s'ka lidhje prejardhje me të është dhe feja. Mi ju e një hebrejnë. Qëka ko lidhje feja me hebrejnë? Qëka ko lidhje? Feja, si kurse kam cekë të nëruar shikuas, ka me bindje, ka me argumente. A është këj pejgamberat? Po. A tërë pëse se pranani? Pëse është Arab? Po që këllit dhe që ka është? Që këllit dhe që është? Na si musliman, besojmë në të gjithë pejgamber që kanë ardhë. Besojmë në Musa, s'ka qenë Arab. Ka qenë nga Hebrajët. Ka qenë nga Beni Israelit. Besojmë në Isna, s'ka. Isli ka qenë nga Beni Israelit. Besojmë në Nuhin alayhis salam. Ska qenë Arab. E shumë tjerë.
Davudi alayhis salam, Sulejmani alayhis salam, ka qenë nga bëni Israelit. Na e besojmë ta. Në nuk themi ata e njahudi, zbesojmë në këta pejgamber. Jo, më qëfartë, s'kërë gjithë që kanë kënë ata. Ata kanë qenë të dërguar të latë manuar. Prandaj, nuk kemi një vijat kuqe, kur bëhet fjora për të vërtetën. Ne vëna interesën e vërteta. Ne vëna interesën e vërteta, e duhra. E cëla i plëtson standardet me qenë e vërtet. Për putet me shpallë në latë të barë këtala. A njerëzit të ndojt kanë e me lidhë fejnë me për shambull, me prejardje. Na kemi qenë për para kështot. E që ka kohëllë që kemi qenë? Që ka kohëllë që kemi qenë? Feja është bindje. A njerë mund më konë musliman, më konë katolik. Më ka dhe ateist, problemi tina. Haj vendos me argumentet që haj me nënë si ka të sakta. Prirje e ti, neve në mbete që të diskutojmë, të dialogojmë, të komunikojmë me zvete, shpallojmë me argumentet, flasim, po, kaq, si njerëz. Dhe Allahu Gjallahu tha, wa la tu gjadilu ahle l-kitapi illa billeti hi ahsen, mos gabani me diskutu, me debatu, me idhtart e librit, me krishterët dhe hebranit, ndryshe pas në njërë matë mirë të mundshme, shko që farë elegance, e edukatës edhe komunikimit, mos debatani me ata, ndryshe pas në këtë njërë, me që kjo është e panuar, njërë matë mirë të mundshme, qëka i benë njërë matë mirë të mundshme? Me argumentet e forta, me komunikim të njërzor, me sjellje të mirë, shpalesë në argumentet, dhe pas taj le të vendosë në argumentet, se ka do t'jam bani, ka që? Mirë po, me lidhë fejnë, ne në konë kështot, si në konë kështot, po, me këtu që ka në konë, me këtim prejarda të janë, tani dalëmi dhujtara, kushe që ka dalim, fillim që ka në konkret. Pse du të mundar veç me një fasë saktu me pra të historisë. Kemi qenë për para, për shamun, njësa që pretendojnë katolik. Po mirë kemi qenë, tash nuk kemi shumica. Para se me konë katolik, kemi qenë pagan. Para se me qenë pagan, që që në konë, shumë radhë. Ose, ta përnëm realitin që fara është, e të vërtim tutje, duke eruajtur tolerancën, duke eruajtur dhe më thonë, dialogën, komunikimin e në fëtë, ose nëse duhet më këthim prej arde atëre, të këthim këtë fillim, pra pse munar dhe i ministatë që janë caktuar. Taj, në pa kuptim të asjere shtë të thire, dhe që ditë shma, dhe. Këthe këta si besuam për shkakt prej ardhjes. Jo si besuam në që pejgamber se është Arab. Pa mirë, lektër të një Arab. A është pejgamber i Allahot? Ti që besën liber, ti besën në Tevratin. Po, besën në Tevrat. A ty në Tevrat, ti që e ke gjithë, ka më arë një dërguar i Zotit. A ke gjithë të vetë, po e kumë gjithë. Mirë, a ty thot, i ka këto shenja. Do të vijen këtë ven me këto, si më po. Pa ha që këtë, po këtë është. Po mirë dhe pëse si besën? Pëse është Arab? Absurde. Si besën e këti së këtë është, për shambull, Shqiptar. Që ku gale që është, Allah. Feja, bindjet, te i kalon dimenzionet historike dhe geografike. E vërteta nuk është peng e historisë, nuk është peng e geografisë, nuk është peng e traditës, e vërteta nuk është peng e kulturës, e vërteta është e lirë. Aja është e lirë. Nuk ka mundësi me e përvecu një popull, një këmbë, s'ka mundësi. E vërteta është e lirë. E vërteta s'ka të bëjmë me Arabët. Jo, s'ka të bëjmë me Shqiptarët, s'ka të bëjmë me Amerikanët, s'ka të bëjmë me Turqët, s'ka të bëjmë... Jo, s'ka të bëjmë vërteta me njerëz. E vërteta ka të bëjmë me diçka tjetër. Dhe kur bie fjala për fen, e vërteta ka të bëjmë me Zotin. Zoti ekziston, ai është krijuesi i gjithësisë. Ai është krijuesi i njerëzit. Ai është dhuruesi begative. Dhe nga kujdesi i Allahut për njerëzit është edhe kujdesi për fen e tyre. Normal. Qysh ka mundësi Allahu Gjelle Gjelalu, më kujdes për ushqimin ton, për shëndetin ton, për frymën ton, për ujin ton, ndërsa mas më kujdes për raportin ton me Zotin. Ashtë e mundshme? Së ashtë e mundshme? A ne qysh është kujdes për to gjëra materiale, që në mjetë nuk janë qëllim, është kujdes për to që është ma madhore se kaq, për fen, për adhurimin, për besimin. Ai ka dërguar pejgamber, ai ka shpall libra, ai ka dërguar argumente të qarta në bazë të cilave ne e njohim Zotin, në bazë të cilave ne e njohim fenë vërtet. Dhe në debata, në diskutime duhet të shërbim me këto fakte, me këto argumente.
do të pa standarde caktuara që është na e njëjmë në të vërtet. Por ta kuvizojmë të vërtetën prej ardhje, ta kuvizojmë të vërtetën në arritje caktuara, për shambull, ose ta vërtet në interesat caktuar politik, të një periudit caktuar kohore, apo ta ndërni një fenë me tu, s'ka të me këtë, absolutisht, nuk ka të bëjnë. Na nuk kemi musliman, të ndërruar shikot, nuk kena na musliman, përshka këtë perandurisë Osmane. Perandurisë Osmane, Zoti i shpëbleft, na kanë sillë fin këtu, mënyrë të mirë. Ato propagandat e dhunës se kështu më radh nuk qëndron ato. Mënyrë dur, me argumente e kanë pranu. Ka shku për ose është harru, tash na për hatër të perandurisë Osmane, pse historikisht e kanë pasur ndihmë me ta në rrinë musliman se jo që na fort të bindën. S'ka lekë me këtë punë. Po ajo është një sebep, një shkak shumë i rëndësishëm për domon dëpërtimin e fesë, për ardhën e fesë, por për të mbetur musliman, nuk kena mbet musliman pse a kena borç për Andrijë Osmane. Jo, më shfarëti. Na vazhdojmë mbet musliman për shkak se na jena të bindu se që kjo është feja Zotit. Pra na jena sot shkujna e studion e fejnë, e mësojmë, e pajisim me argumente, me bindje, pra ndaj për këtë është nga muslimana. Sko të bëjë kjo me të kalumen, sko të kjo bëjë me të ardhmen, sko të bëjë kjo me rëthon caktuar, të ndryuar shikues. Ato të gjitha janë në kuadër të sebepeve, shkaqeve, që mund tjetë kjo, mund tjetë e, dikush duhet me konë sebep për me konë të musliman. Mirë po, në esensë, në parim, ne na musliman përshka këse jena të bindur me argumente, me fakte, me sëqarime, që kjo feja Zotit. Realisht feja që mësën kush o Zotit manuar, të bind se që ti Zotit duhet një besu. Islami të bind me argumente se Allahu Gjellewalert i vetmi që meritan të adhuruat. Të bind me besu në Allahun, kur të mësën për Allahun, kur të lezën për Allahun Kur'an, kur të lezëm për Allahun në hadith të Muhammedit s.a.s. Nuk i qare pa besun këtë Zotu, që kjo ka Zotit. E, Zotit që është të pra. Të me konë Zotit i veçant, nuk i përgjën as kujt, e kështu më radhë. Kur të lezëm për Muhammedin s.a.s. Pa ti nëse lezëm për nga rkesa, lezëm si kërkuas i dijes, i dëvërtetës, lezëm për Muhammedin a.s. nga burimet e sakta, transmitimet e vërteta, nuk ki qare pa besun të, e pa mund shmasht. Përshkë këse krejt qenja jote tërhiqet, ka besimin të. Mendja jote, shpirtyt, në të shmëria jote, krejt qenja jote tërhiqet, si magnet, ka besimin e Muhammedin s.a.s. Nga se argumentet të tërhiqen, pa tjetër. Ata thani jasë besim kur. Dhe pëse nuk është arab. A ishin të gjithë hebrej në sot, jo nuk ishin. Erdë Ablaj ben Selami, ishte nga elitarët e hebrejnëve. Nga elitarët e hebrejnëve. Ka njështë edishum, i cili e te i kalaj barirën komptare dhe prej ardhjen ratësore, e te i kalaj këtë, nuk leje që t'jim pengesa dhe u marë me dëvërtetën. Shkët e pengamberi sasa me takaj, edhe ja bëri diso pytje. Po sa mori përgjigjen që ashtu vetëm një pejgamber përgjigjet, tha, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu annaka rasulullah. Dëshmoj dhe vërtetoj dhe deklaroj, se nuk ka zot, nuk ekziston pas Allahut, veç një zot është, i cili është i vetmi që merret adhurohet. Veç Allahun të adhurohet. Dhe dëshmoj dhe deklaroj se ti i dërguari i Allahut. E besoj, nga hebrejnë, nga kokat e hebrejve, Allah ibn Salami. Mandje, ai edhe kërkojnë nga pejgamberi me bu një test. Ai donte me bu këtë test për mi tregu pejgamberi se elitarët e fisë fatkesisht janë të këtill. Nëse domanisht nuk janë të interesuar për të vërtetën, për shkak se tashmë ai bind të ndeshme interesat e tyre. Sikurse Kurajsh të Mekës, njëjtë. Ata e njihnin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ata dinë që është pejgamber, po nuk ishin të gatshëm i besu për shkak se
thejeshin interesat e tyne, rënoheshin përfitimin e tyne. E vallahi, ai i cili don një të vërtet që i shërben pozitës e ti, interesave ti, përfitimit e ti, një të vërtet që shtu që i kërkon, nuk më gjënë kërkon. Ska të vërtet e sla në përshtatet në këtë punë tona, jo. E vërteta ka njëre, në honë vjen të prejnë udhën këtu, të donë këtë punë këtu. Që ta është e vërtet, nuk është e kurzuar, nuk është e lidhur me njëri, vjen nga Allahu te bareke ve teala. Andaj, Abdullah ibn Selam i tha i dërguar Allahut, unë jam një njëri që nuk kine me më dëgju mu kush jam unë. Thirri, dhe mon udhëhecit, parin e hebrejnëve, dhe pyti kush jam unë. Pyti kush jam unë. Pastaj, unë do të dalë, e dy të thamë që e mu musliman. Po, njerëm nuk përshfaqem. Dhe mbeti dikun me një qosh i fshihur, Abdullah ibn Selam, i ftoi pejgamberin këtë parin, erdhën dhe tha, kush është Abdullah ibn Selam te ju? Që njërë më i dituri, më i menqëri, më i urti, njëri më bujor, më guximshëm, që është kënë baba i tije, gjyshi tije, fjallë, no, ljavdat, shumë të ato. Tha pejgamberin, e nësa i bëhet musliman, që ka thunë jo? Kur? Aj, kur zbot? Na bëhet, ma i zbot, kur? Qëfar musliman e aj? Zbot, kur aj musliman? Shënë binu se zbot aj, qëfar aj, është i pari jonë. Atëre, pas, dhe më dhënë, këti deklarimi kaq bindës, kaq këmgullës se nuk bëhet, doli Abdullah ibn Selami. Për aty në kure panë, u habitën. Tha Abdullah ibn Selami, eshhedu en la ilaha illallah, po është do në Muhammed Rasulullah, atë që e tha para pejazëm. Në moment thënë, a për këtë në ke pyta, kjo është mëj keqë i unë, kjo është trahtari i trahtarve, kjo është gjithë shka, qka së tamë për te, para nëni, për shka? E të mëse, me thonë, nuk ishte si mbas prerive të ty në amëtën. Kjo është e keqë, ku njerëzit i prind do tesha me masët e ty në, edhe kute që si bin ato të isha taman, thujnë ose shumë i trash, ose shumë i dëmpt. Nuk e bojnë standart, për shambull, shkencen, mjekësin. Jo. Vetën e kanë standart. Vetën e kanë tha. Andaj, ne nuk du me lu që dikush me naj prej teshat. E pastaj nëse s'na bin taman teshat që dikush ne i prejnë, në ta është paramenat, është përshamu dukësh me t'i prej teshat, edhe me thonë, valla, së pëta të nëzënë dorën. Qa me bo? Këpët e dorën. Ma këpët e dorën? Po këpët e dorën, se të tira duhet me të rëta manat. A bo njëri me që më këshut? Jo, në thosh, këtë është e merë, e i kip që është bintë aman mua në dorën se këmuti. A i të ndërru vëzër dhe motra. Na i kemi finë tonë. E sëla, realisht, është prezent me neve me shekuj, me shekuj, me shekuj. Këtu ka qenë dhe këtu do të mbetet. Andaj, ne duhet që të vazhdojmë me këtë finë tonë dhe të përshtatemi e të na përshtatën të tjerët me këtë standart. Ne kemi qenë të okupuar, kemi qenë luft dhe kur forës e natës që jemi shumë mirë njës për intervenimin, kanë goditur ca që të armikut, nuk kanë kurzuar që ne do të hudhim bomba mbi armikun, por para prakisht që shpjevojnë me feni ua. Jo, me që fa mësut eshtë. Ma dje, kryetar pas kryetari i shtetit bashkuar të Amerikës, pa dhe të shteteve të fuqishme të Evropës, të perëndimit, e kanë përmendur si një loj arritje, si një loj dëshmije e humanitetit, se ne rrish kemi internu në Kosovë, edhe pse kemi disa të jenë 90% muslimanë. Ai, sa është problem? A ma të vjen dikush të thotë nëse doni me shku në Evropë, këpot në dorën, këpot në komën, se tesha që na për jo prejmë për atje, subin të aman ju me këtë formë që keni. Kush ka thonë kështop? Dhe ata deshen me prej do tesha caktuara. Dhe nëse pejgamberit nuk i bin të aman teshat e prejra nga ata, kësa pejgamber. Pejgamber lo, ku ka të me diqka tjetër, ju me teshat e prejra nga ona juve. Nda i thanë Abdullah ibn Selam, ti e kështu te, kjo është me i keqë i unë, kjo është me i ignorant, një ma njerit pa dishëm, nuk gjonë të na. Po që është bë para 30 sekundëve, kjo njëri me i dishëm. Që është njërë të ndërgjën,
Je patriot, je trim, je hero. Bosh, po mënoj, fetar, musliman, kërë s'ka dit, kësë, o, kënë kërë këtë tyben, s'ka një mu, kërë s'ka bukur, e qërë dedje ka një mu, e qërë dedje ka kënë dikush, e ta s'po bëjka, pëse? Pëse ka njësë më orë në gjami, pëse ka njësë më avru më gjëllar, pëse ka njësë më konkrut, ta shbohet të lashe, bohet për lem. E këto sene, nuk duhet me ra njërin këto të nërshikos. Ka njërë që bin, fatkesish, po nuk duhet me lu me ra në to. Dhe i pejgamberi sa që nga dita parë, u fillaj të ballafaqohet me edhe situatina të pakëndshme, që ata realisht i thanë që kur na nuk të besojmë ty. Muhammed sa ju tha, keni frikë Zotin e manduar, keni frikë Zotin, ju e dini. O dhe kështu ju tha pejgamberi, ju e dini se unë jam i dërguar i Allahut. Ju e dini këtë punë. Ata thonë, jo, ku e dimna, ku me ditna, që ti pejgamberi Allahut. A në libër e kërën të shruar, ata ishin shpëngull me dine për që të pejgamber. Qka ka me kërku hebrejt me dine? Qka ka me kërku? Vendbanimi të në ka qenë Shami, ata janë sidhë ka Palestina, ka Siria, atje ka qenë ma shumë, vendbanimi të dine. Pse ka nërë mira kilometra ka me një vend, që realisht ka qenë vend i shkrete, braktisën, largë civilizimin që ka qenë Shami. Pse ka nërë të Arabët? Me pritë pejgamberin. Përse të arsujet? Ata e kanë ditë që ka pejgamber. E pse nuk besuan? Pse nuk është i joni? E feja nuk është me këtë jemi i joti. Tanët e tyat, s'ka dhe me këtë. Feja është jashtë kësaj. Feja ka me do punë tjera. Po, kur bie fjole për shambull për kaci komptare, për kultur komptare, ne jemi shqiptar. Ne jemi shqiptar. Edhe nuk e mohojmë, edhe nuk guzojmë ta mohojmë. Nëse mohimi për kaci komptare është më katë. Mohimi për kaci së njëriut, prijardës ti, unë së qëmë i këti fisi, unë së qëmë i kësoj familje, unë së bëj pjesë këtë, gjuna o kje punë, nuk bëmë kështu. Pse? Aso është mëhim një të vërtetë. Oshtë mëhim një përzgjedh e hynore. Kush e ka përzgjedh që na ti jemi shqiptarë? Allahu Gjavara, këtë ala. A i ka dhonë, ju keni me konë shqiptarë, ju keni me konë kësi, a i ka ndo popujt. A i ka ndo popujt. Ja u ka ndo gjuhën, ja u ka ndo vendin. Laj, nuk bëmi më u këtë punë. Por, nuk bënë dhe pastaj edhe me i përdur të për gjithë shka. E kanë këto një kufi caktuar, mre në kufive. Feja nuk përcaktuat bëj bazë në periodës komptare. Nuk përcaktuat. Feja përcaktuat bëj bazë në bindjes. Kaqë, shumë është e thjeshtë. E islami nuk është fej e shqiptarve, asë arabe, është fej universale, është fej gjithë njerëzve. Pra i sot kemi shumë njerëzë në përendim, me mira njerëz në përendim, bëhen musliman. Dhe një asë njerë nuk dalim me bo grup në Evropë, levizja për braktis në krishterimit, për në Evropë. Pse jënë bo tash musliman shumë atje përbona? Ska këso levizja të nërroqë i gozë? Ka bindje. Gjithë mund ka pas njerëz, dojnë bo musliman, dojnë bo kështu, dojnë. Ka leviz njerëz vazhdimisht, në basë të argumenteve, në basë të bindjeve, në basë situatave, kështu më radhë. Dhe pejgamberi sëmë deshtin këtë pik me i këthy hebrejnjet. Pse jeni hebrejn, qështje juaj, ne imi Arap, ju hebrejn, ata jenë tjerë. Kjo qështje pasuri, që ne jetujmë së bashku. Por aja që duhet në bashkan është feja. Që është bindje juna. Nëse kemi probleme në këtë aspekt, hajde dialogujmë, hajde diskutujmë, hajde flasim për fejnë, hajde shpallusim argumentet, dhe në basë të kësaj vendosim, ose të ke fundit, vazhdojmë tutje pashpunimin, së prish pun. Ne nuk insistojmë si musliman, absolutisht, në kuptim që krejt aktiviteti jonë, krejt këmgullë e në tjetë qysh me jëndru tjere e fenë. Jo, na kemi projekte tjera, na kemi pun tjera. Ne, si musliman, si kërsa ta që jënë krishter, ne kemi bindjen se njerëzit, kur bje fjolla për fejë, duhet me kohë musliman. Na menu një shështot apët. Normal se mos me menu që së shumë kohë musliman. Ne kemi të bindur se në islam ka argumentet të mjaftueshme që njeriu më bind në Zotin, në Muhammedin, në Koran, e kështu më. Na menu një edhe besojmë edhe mi të bindun këtë. Dhe në bëbazën e kësaj bindje, diskutim kërë bëhet fjalla për diskutim, por në anë të tërë, na kene pun tjera, na mirë me këtë punë, me këtë punë, kështu më radhë. I përgjigjemi situatave, kohërave, kërkesave, i përgjigjemi në vazhdimësi. Atyre që kanë bëjmë me individin, familjen, shoqërinë, vendin, njerëzimin,
e të tjera, e të tjera. Por ta nuk besuan. Dhe fatkeqësisht që nuk besuan, por vazhduan në mënyrë jo njerëzore, me i bë vazhdimisht probleme Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ai nuk i dëbën nga Medina të ndroshë kus. Shikon, ata thanë, kur në ty s'kanë me besu. Ata rajnë nuk të, e po ma që s'bëdhen me besu, shkani, që këtë përën, shkani në Arabi, ku me shku, më, pëse me shku ati? Pëse s'po më nisit e? Pejgamberi nuk tha, shkani prapi ku i një ardhë. A i një ardhë pej Palestine, a i një ardhë pej Siria, a i një ardhë pej dovene Turkis të ashtë një ati, pika i një ardhë, që ati e shkani? A i një ardhë për me pritë pejgamberin, po unë jam pejgamberi, s'pëdhen me besu, esë dhe për këtu ujtë. A ju tha kështu Muhammed e sëmë, jo mërë. Edhe pësa ta ishin arë, për një me ata ishin erdacak, ata nuk ishin banur autokton të ati veni. Edhe normal, me që podoni me e trajtu qështjen në bazë komptare, që ka lupë një me arap mërë luja. Nuk u tha kështu pekam përsa një farti. Nuk u tha kështu. A me që së podoni besu, rreni. Dhe e bëri marveshën e bashkjetesis. Karta e Medinës. Marveshja e parë në historitë njërzimit ku garantohen të drejtet e pakicave dhe të drejtet e njerëzve në përgjithësi. E drejta e njeriu të përjetu në tokën e tij, përjetuar në shtëpinë e tij. Ju garantoj pejgamberson se kam ia urujt nderin, pasurinë, gjakun, të gjitha. Që ata të sillen si qytetar normal ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por fatkeqësisht do të mësojmë të arun shumë nga ata nuk u sillen kështu. Ishin të para që thyen marrveshën dhe tentuan që të bëjnë aleancë me fiset arabe kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe padyshim se pastaj kjo kishte edhe pasoja që do t'i trajtojmë të ardhmen. Por pejgamberi nuk i dëboi. Nuk u tha shkoni atje, shkoni këtu. Jo. Nuk është kjo feja, feja e dëbimit, e feja përjashtimit, e përqarjes, jo nuk ka kështu. Nuk dënim ku musliman e keni të drejtën e juaj. Edhe u bë karta Medinës e të drejtëve të njeriut. Dohon, para në shekuj, e shekuj, e shekuj, para sa që njësi, dohon, karta e kombëve të bashkuara për drejtë njeriut. Që sot është funksionale në botë, dhe mbi bazën saj, dohon, edhe kanë dalë shumë organizata që rrëshët mirë me të drejtët e njeriut. Muhammedi s.a.s. u a garantoj të gjitha të drejtët e qytetarve të rëndëm të ati vali. Nuk ka mori pasunin, nuk i privojnë nga tregjet dhe pjesëmarrja në aktivitet ekonomike, e kështu me radhë, i bëri qytetar të Medinës. Ata nuk besuan prap dhe vazhduan. Pastaj filloi ata që të merr kohën e vet në Medinë, ku pejgamberi tash filloi të organizonte jetën normal në forma të ndryshme, edhe tregun, edhe familjen, edhe ushtrinë, edhe udhëheqjen, shumë tjera nga tashmë veç shteti është i formuar dhe kërkon tashmë që të ndërtojnë shtyllat e duhura dhe të funksionit as i duhet e të vazhdo të utje. Por me gjithat, përpjekje për paqen nga pejgamberi, ose me gjithat përpjekje për bashkëpunim ndër njerëzor, me gjithat, dhe më thonë, pat njerë që nuk e vlerësuan këtë, por tentuan që për inatët e tyne, për interesat caktuara, ta luftojnë në vazhdimit si Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe të të shikujmë se si ka rrjedh pasaj tutje jeta në Medine, pasaj që tashme jemi në periudën e Medines, dhe periudën e Medines i ka specifikat e veta për dalim nga periudën e Mekës. Kaq për këtë pjesë të nërruar shikues, por me që kemi kaluar shumë kohë, dhe më thonë, në këtë pjesë të partë të transmitimit, nuk në mbetë shumë kohë për pjesën e dytë, kërkoj falje që sonte nuk do të hapim mundësinë e komunikimit me telefon, por shpresoj që inshallah të ardhmen do ta ndajmë një takim të veçantë për komunikimin me juaj, nga se edhe kjo pjesë e komunikimit me juaj është pjesë tetë e rëndësishme, tetë, domethënë, e dur dhe është qëllim i emisionit. Por sonte na mori kohë shumë kjo pjesa e Medinës, në ditët e para të Medinës, duhet të them, por besoj që edhe në këtë inshallah ka pas dobi dhe realisht mirë kuptim nga anë e juaj që tërë emisioni shkoj në trajtimin e temës, pa patë mësi me hapë temë të komunikimit dhe me marë pyetje nga anë e juaj. Së të qoftë, person të me kaqë. Allah në të kofë në të mire gjithmonë, Allah në bëfë pasuhet të së vërtetës,
dhe nga ata që thrasin në të vërtetën, me sinceritet, me përkushtim, edhe devotshmëri. Pa inat, pa urrejtje, pa armiqësi, dhe pa e dëmtu askënd. Allahu na bëf shembull të mirë të asaj që na ka mësuar te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nga sa ato Allah ka dërguar shembull dhe mëshirë për botën. Në takimin e ardhshëm, Zoti ju ruajt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.